Zbulimi i ri në koren e tokës, pse lëvizin pllakat tektonike? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Është zbuluar kohët e fundit në koren e tokës një shtresë e shkëmbinjve pjesërisht të shkrirë, që mund të ndihmojë në shpjegimin e lëvizjeve të pllakave tektonike. I publikuar në revistën Nature Geoscience, ky rezultat u arrit nga shkencëtarët në Universitetin e Texasit në Austin dhe Universitetin Brown. Ekipi zbuloi shtresën rreth 160 km të thellë nga sipërfaqja, brenda astenosferës, rajoni i brendshëm i planetit që formon kufirin e nevojshëm të pllakave për të lëvizur nëpër mantel. Dendësia e kësaj shtrese dihej se ishte mjaft e butë, por shkencëtarët nuk i kishin kuptuar mekanizmat pas këtij fenomeni. Ishte spekuluar se shkëmbinjtë e shkrirë mund të ishin një faktor. Megjithatë, kjo tregon se shkrirja e shkëmbinjve nuk ndikon në rrjedhën e shkëmbinjve në mantel. Megjithse brendësia e tokës është kryesisht e fortë, shkëmbinjt mund të lëvizin dhe të rrëshqasin mes tyre. Rezultatet tona tregojnë se shtresa e shkrirë nuk ka ndikim në tektonikën e pllakave. Në çdo rast nuk mund të përjashtojmë që shkrirja lokale të mos ketë rëndësi, shpjegon Thorsten Becker, një nga autorët e studimit. Studiuesit mblodhën imazhe dhe leximë nga stacionet sizmike në mbar botën. Kështu ata morën një hartë globale të astenosferës. Duke krahasuar të dhënat me matjet e lëvizjeve tektonike, ata nuk gjetën asnjë korrelacion, pavarësisht se shtresa e shkrirë mbulon rreth gjysmën e tokës. Kjo na lejon të thellojmë njohuritë tona për vetitë e astenosferës. Një informacion i tillë është kritik për të kuptuar tektonikën e pllakave, komenton Karen Fischer, sismologe në Universitetin Brown.